shkruan Skënder Minxhozi. Sa herë që janë pyetur në 20 vitet e fundit në lidhje me mosdënimin e krimeve të pretenduara të kryera nga kundërshtarët e tyre politik, socialistët janë justifikuar duke drejtuar gishtin tek drejtësia e kontrolluar nga Sali Berisha. Nuk merremi dot me juristët e plepave, ka qenë justifikimi klasik i Nanos, Majkos e më vonë Ramos. Nën këtë digjituru harruan fajet e përgjegjësitë shtetërore gjatë viteve 90 kur u dogjën gazeta, u burgosën rrahën e dhunuan politikanë gazetar, apo edhe kur qindra milion dollar kursime dhe apartamente u bën tym nga firmat piramidale, e kur shteti u çmend duke nxjerrë në rrugë ushtrin kundër popullit të vet. I njëjti fati është rezervuar kohë më pas edhe zullumeve të tjera që kanë pasur për shkak të arbitraritetit dhe arrogancës së shtetit gjatë dekadës së parë të shekullit ku kemi hyrë. Gërdeci 21 prilli, rruga e kombit, marveshja detare me Greqin, e të tjera histori të mbarësura eventualisht me korupcion e shkelje ligji, janë përdorur si municion verbal në luftën politike në opinionin publik, por nuk e pan kur një proces serios hetimi e gjykimi. Sërish juristët e plepave ishin justifikimi i përdorur vend e pa vend. Sot Edi Rama ka ndërmarrë një kryqëzat në epruvet kundër SPAK. Është kryqëzat në epruvet sepse deri më sot nuk ka ndonjë provë se kryeministri dhe qeveria kanë penguar me fakte hetimin apo dërgimin para drejtësisë të zyrtarëve të lartë socialist. E kundërta ka ndodhur, krejt ndryshe nga sa bënte Berisha pas 21 janarit, kur i kthente mbrapsht fletarrestet e gardistëve tek dera e Këshillit të Ministrave. Rama nuk është investuar që njerëzit e tij të partisë të mos shkojnë në burg dhe as po i mbron sot teksa sulmon SPAK-un. Po kërkon hetime për të tjerët, jo që hetime të ndalen për të tjetë. Duhet thënë se ky presion publik i Edi Ramës është sa i kota që edhe i dëmshëm. Presioni politik mbi drejtësinë kujtohej një praktike arshivuar dhe madje thelbi i reformës në drejtësi, që Edi Rama e konsideron suksesin më të madh të qeverisjes së tij, është që ta mbajë larg drejtësinë nga duhmat e politikës. Ndërkaq tek sheh tonet e rënda dhe seriozitetin me të cilin kryeministri ankohet për mosveprimin e SPAK-ut ndaj Berishës, Metës e të tjerëve. Nuk mund të mos tundësh kokën e të kujtosh se ndodhemi në vitin e 9 të qeverisjes së Edi Ramës. Prej 9 vitesh ai hyn çdo ditë në një godinë dhe punon në një zyrë, prej nga janë urdhëruar vrasje njerëzish me duar në xhepa. Zyra e Ramës është po ajo zyrë ku Berisha, siç deklaronte publikisht në media, ishte kthyer në snajperin e 5 që do të vriste kreun e opozitës në 21 janar. Në 9 vjet duke u fshehur pas juristëve të plepave, socialistët jo vetëm amnistuan politikisht kundërshtarët e tyre, por edhe përfshin në koalicion Ilirmetën, të cilin sot e anatemojnë, dhe e zgjodhën më pas president republike. U ulën e bën pazare me Bashën dhe harruan de facto gjithçka për cilën kishin luftuar kur ishin në opozit, duke çuar në këtë mënyrë drejt parashkrimit shumë vepra penale të asaj kohe, të cilat për shkak të djegjes së afateve sot mund të jenë duke u arshivuar, duke hequr mundësinë procedurale të rihapjes hetimit dhe gjykimit. Ky është gabimi më i pari Ramës ndaj SPAK-ut që daton shumë kohë para deklaratave të orëve të fundit. Sot apatia e dukshme e SPAK-ut dhe heshtja e fajshme Arben Krajës ndaj malit të dosjeve të qeverisjes Berisha Meta është gjithashtu edhe përgjegjësia direkte e 9 viteve heshtje të qeverisjes socialiste, gjatë të cilave viktimat e Gërdecit dhe 21 janarit morën vetëm nga një tufë lule por kur drejtësi. Teksa ankohet për SPAK, Rama duhet bëjë edhe bilancin shterb të angazhimit të tij si mazhorancë dhe si qeveri, për të kërkuar gjetur e ofruar fakte e prova për akuzat që i dëgjojmë prej 20 vitesh. Nuk e kam penguar plepa ta kryej këtë gjë, e ka penguar natyra e njohur hipokrite e politikës shqiptare, ku çdo gjë falet e harrohet, por si një rrahje krahësh në derën e një spitali pas një shpërthimi gjigant në periferi të Tiranës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.